Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim për reformën në drejtësi. Me mua është bashkuar drejtoresha ekzekutive e Komitetit Qytetar të Helsinkit, Erinda Skëndaj. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi. Mikesh emisionit tashmë, le të themi. Ditët e fundit kemi parë përplasje midis mazhorancës dhe presidentit për çështjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Si qëndron e vërteta edhe si mund ta interpretojmë ndryshe kushtetutën? Unë po them ndryshe, po si mund ta interpretojmë kushtetutën, sepse kemi parë gjithmonë që kur ngelimi në çështje të tilla të dyja palët e lexojnë ndryshe. Së pari pranvera, pa dashur të futem në thelbin e çështjes, dëshiroj të saktësoj 2-3 gjëra që kanë të bëjnë lidhur me këtë debat që shkryuar. Në fakt, nëse ne shikojmë, kemi vetëm një qëndrim zyrtar të mbajtur nga presidenti i Republikës së Shqipërisë, i cili është drejtuar kuvendit me një letër zyrtare, Këshillit të Emërimeve në Drejtësi dhe Avokatit të Popullit. Për të qenë shumë korrekt në atë çka unë do të referoj gjatë këtij emisioni, do doja të thosha që ende nuk kemi një konfirmim apo një qëndrim zyrtar lidhur me këtë çështje përveç retorikave politike nga Kuvendi i Shqipërisë dhe nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, sepse të trija këto organe janë organe kyç, të cilat mundsojnë emërimin e anëtarëve të rinj në gjykatën kushtetuese pas hyrjes në fuqi të amendamenteve kushtetuese në kuadër të reformës në sistemin e drejtësisë. Unë nuk do dëshiroja të vijesha mbi palët për gjykuar se kush ka të drejtë dhe kush nuk ka të drejtë. Jo, të bëjmë një interpretim. Por gjithsesi unë do t'i referohem në mënyrë të veçantë dokumentit që ka publikuar presidenca në fashën zyrtare, ku ka një argumentim goxha të detajuar lidhur me këtë problematikë që është krijuar se ai takon radhës kronologjike të emërimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese, të anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese. Po të shikojmë, kushtetuta në dispozita tranzitore të saj dhe konkretisht në 179 fraksion 2 të saj parashikon pikërisht radhën se si do të bëhen emërimet e para në gjykatën kushtetuese për të zvendësuar anëtarët që ishin tashmë në këtë gjykatë sipas legjislacionit të vjetër të sistemit të drejtësisë në atë kohë. Dhe në mënyrë eksplicite, pa lënë hapësira për ekuivoke në interpretime, në 179 fraksion 2 i kushtetutës parashikon që anëtari i parë që zvendësohet në gjykatën kushtetuese do të emërohet nga presidenti i Republikës së Shqipërisë, anëtari i dytë do të zgjidhet nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë dhe anëtari i tretë do të emërohet nga gjykata e lartë. Për të gjitha emërimet në këtë gjykatë kushtetuese pas hyrjes në fuqi të kushtetutës së re, do të ndiqet kjo radhë emërimi. Pra, në mënyrë shumë të shprehur, në 179 fraksion 2 i kushtetutës parashikon këtë radhë emërimi. Mirë, po çfarë ka ndodhur praktikisht? Po të shikojmë të 3 organe të cilat, midis të cilave tashmë është krijuar ky debat institucional, deri në moment të caktuar e kanë zbatuar këtë radhë. Pra, shpallja e vendeve vakante, sepse aty fillon procedura për emërimin. Së pari duhet bëhen publike vendet vakante. Po të shikojmë në aspektin kronologjik, vendi i parë vakant i krijuar në gjykatën kushtetuese është shpallur nga presidenti. Vendi i dytë vakant është shpallur nga Kuvendi, vendi i tretë vakant është shpallur sërish nga presidenti dhe vendi i katërt vakant është shpallur nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Pra, duke qenë se gjykatën e lartë që duhet të zgjidhë gjithashtu dhe ajo e ka të pamundur për momentin. Gjykata e lartë e ka të pamundur, por kemi alternimin midis presidencës dhe kuvendit për 4 vendet e para. Po të shikojmë tani procedurën që ka ndjekur Këshilli i Emërimeve në Drejtësi për kandidaturat që janë depozituar për vendet vakante pranë presidentit dhe Kuvendit Republikës së Shqipërisë, edhe pse procedura për miratimin e listës përfundimtare me renditjen e kandidatëve më të mirë nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi për secilin vend vakant është bërë në të njëjtin ditë, pra për të 4 vendet vakante KED ka marrë vendim për të renditur 3 më të mirët në të njëjtën ditë, sërish shikohet që ka një respektim të radhës nga aspekti kronologjik. Vendimi i parë i KED-s është marrë për pozicionin e parë që presidenti ka publikuar, ka shpallur vakant. Vendimi i dytë i KED-s, edhe pse në të njëjtën ditë, është marrë për pozicionin e Kuvendit, i treti për presidentin dhe i katërti sërish për Kuvendin. Duhet ishte në të njëjtën ditë nga KED-ja? Unë kam shprehur rezervat e mia lidhur me këtë çështje, jo vetëm për këtë debat që ka lindur për sa i takon aspektit kronologjik
të marrës në shurtim të kandidaturave, por dhe për një aspekt tjetër, sepse pavarësisht urgjencës që diktonte ngritja e gjykatës kushtetuese sa më shpejt të ishte mundur, pasi vendi, domethënë nuk ka një gjykatë kushtetuese për gati 2 vitesh dhe ne kemi diskutuar problematikat që krijon mungesa e kësaj gjykate kushtetuese, nga ana tjetër, fakti që për 4 vende vakante janë shumë pak kandidatura të vlerësuara dhe të pikëzuara në 3 vendet e para, dhe po të shikojmë për 4 vende vakante, kemi të renditur në 3 më të mirët 4 njerëz. Thjesht ndryshon pozicioni për shkak se, domethënë, për shembull për kandidaturat e shpallura nga Presidenti i Republikës, mundet mos ketë shprehur interesin një person i cili ka shprehur interesin për kuvendin, por 4 janë në total të gjithë personat që plotësojnë kriteret formale o ligjore dhe që janë renditur në 3 më të mirët për 4 vendet vakante. Pra kemi 4 persona për 3 vend, për 4 vende vakante, ndërkohë që për secilin vend duhet të ishin 3 antar në vlerësimin ton të ndryshëm, me qëllim që pra duhet ishin 12, ndërkohë kemi 4. Duhet ishin 12, sepse minimalisht, sepse në këtë mënyrë organi e emërtesës, pra organi që bën emërimin apo zgjedhjen e antarëve të gjykatës kushtetuese, në përputhje me frymën e dispozitave kushtetuese dhe të legjislacionit të ri për reformën në drejtësi, do të kishte mundësi zgjedhje. Çfarë do të thotë që në këtë mënyrë kufizohet diskrecioni organit e emërtesës për të zgjedhur dhe rrjedhimisht nuk ka dhe konkurrueshmëri midis 3 emrave të parë në listë. Domethënë kjo e cënon atë situatën ideale për cilën legjislacioni i ri reformës sistemit drejtësisë parashikonte konkurrueshmëri dhe zgjedhjen e 3 më të mirëve. Por dhe këtu duhet të themi që ka patur pengesa sepse kriteret ligjore kanë qenë shumë të forta. Ndoshta burimet njerëzore të cilat janë në Shqipëri dhe efektivisht duan të konkurrojnë për këto vende janë të limituara, ose njerëzit nuk kanë interes për të shkuar dhe për të kandiduar, ose nuk kanë edhe besim, domethënë nuk mund të jemi shtërues në argumentat që mund të japim pse kemi kaq pak njerëz të cilët konkurrojnë për këto vende vakante. Por le të kthehemi debatit për pjesën e afateve. Domethënë, legjislacioni i ri për reformën në drejtësi, në ndryshim nga legjislacioni vjetër, parashikon mekanizma zhbllokues. Që është ai afati 30 ditor. Është afati 30 ditor, por për shembull për antarët e gjykatës kushtetuese është afati 30 ditor. Por antarët jo magjistrat në KLG dhe në KLP ishte procedura e shortit, kur nuk kishte quorumin e nevojshëm për të zgjedhur kandidatë që të propozohen në seancë plenare, atëherë procedoi me short. Nëse listat nuk miratoheshin në blok me shumicë cilësuar, atëherë lista e tretë që i çoi kuvendit, nëse nuk ishte rrëzuar me 2/3, automatikisht, domethënë, do të ishte lista në fuqi. Pra, legjislacioni i ri po marr institucione të ndryshme për të kuptuar që domethënë parashikonte këto mekanizma zhbllokues sepse e kaluara e emërimeve në institucionet e sistemit të drejtësisë kishte evidentuar mungesë bashkëpunimi midis institucioneve, të cilat bënin për zgjedhjen dhe emërimin e këtyre funksionarëve të lartë drejtësisë, dhe kjo kishte çuar në ngërçe të tipit që nuk zgjidheshin antarët e rinj të gjykatës kushtetuese dhe ata vazhdonin të qëndronin përtej mandatit për një kohë të konsiderueshme. Dhe kemi pasur shumë raste deri në përbërjen e fundit të gjykatës kushtetuese që kishte përfunduar mandatet dhe vazhdonin në detyrim. Kemi pasur shumë raste, domethënë, të para në legjislacionin e vjetër të sistemit të drejtësisë. Ndërkohë që pikërisht futja e këtij mekanizmi zhbllokues synonte që të mos krijoheshin ngërçe të tilla. Mirë, por çfarë ndodh? Me shkresën që presidenti ka drejtuar Këshillit të Emërimeve në Drejtësi dhe kuvendi duket që ka një klim mos bashkëpunimi dhe mungesë të kohezionit ndërinstitucional midis këtyre 3 institucioneve. Pra, nëse deri në moment të caktuar në heshtje palët e kanë respektuar radhën kronologjike që parashikojnë dispozita tranzitore të kushtetutës dhe të ligjit organik për gjykatën kushtetuese, në momentin kur duhet të fillonte afati që organet e emërtesës të shpreheshin për kandidaturat, nuk është respektuar kjo radhë kronologjike, sepse presidentit i është dërguar në të njëjtën kohë nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi lista për 2 vendet vakante të shpallura prej tij, duke i lënë një afat 30 ditor për të shprehur për të 2 vendet vakante, ndërkohë që Kuvendi të Republikës së Shqipërisë
i është dërguar e njëjta praktikë për 2 vendet vakante të tjera të shpallura nga kuvendi por 1 javë me vonesë. Ndërkohë që vendimarrja e Këshillit të Emërimeve në drejtësi e ritheksoi, është marrë në të njëjtën ditë. Pra, është e paqartë pse në këto kushte dhe në këto rrethana KED nuk ka bërë një parashikim më realist për të respektuar radhën kronologjike të cilën e diktonte në fakt vetë dispozita kushtetuese dhe ligji organik i gjykatës kushtetuese. Mirë po, çfarë ndodh për këtë mos respektim të radhës kronologjike? Kemi një vendimarrje të presidentit për ta pezulluar procedurën e shqyrtimit të kandidaturës së dytë derisa kuvendi të shprehet. Mirë po, në vlerësimin tim, nëse për pjesën kronologjike, ka argument ligjor që duhet të respektoj, sepse është e parashikuar qartazi në kushtetut dhe në ligjin organik për gjykatën kushtetuese, sepse kjo mundson edhe një alternim të tipit, nëse kemi 3 vakanca të cilat krijohen në gjykatën kushtetuese dhe këto 3 vakanca e e marrim të mërqen që do të mbushen me emërim nga presidenti, atëherë nuk sigurohet dhe balanca midis përfaqësimit të anëtarëve të emëruar nga organe të ndryshme. Sepse dhe kjo formulë që kushtetut bërësi ka zgjedhur, domethënë që 1 nga presidenti, 1 nga kuvendi dhe 1 nga gjykata e lartë, në total 3 për secilin, në fakt duhet të siguronte një alternim. Po të kishim 3 për 1 herësh nga presidenti, për shembull presidenti mund të kishte tendencën që të mbështeste anëtarët nga gjyqësori. Atëherë në mënyrë të 1 herëshme në gjykatën kushtetuese, gjithmonë prezumojmë do të shkonin 3 përfaqësues nga sistemi gjyqësor. Ndërkohë kuvendi mund të kishte tendencën për të mbështetur përfaqësues nga sektori akademik. Prandaj alternimi bëhet që jo në mënyrë të 1 herëshme të bëhet zvendësimi vetëm nga një organ emërtese, por të sigurohet, le të themi, balancim apo ai parimi check and balance në mënyrën se si 3 organet vendosin për të zgjedhur anëtarët e gjykatës kushtetuese. Është vija logjike që ligji ka pasur parasysh në momentin që është krijuar për respektimin e kësaj radhe. Për respektimin e kësaj radhe, por dhe për të parë praktikat ndoshta të secilit institucion. Tani të kthehemi tek pjesa e pezullimit. Presidenti i Republikës së Shqipërisë ka argumentuar pezullimin me faktin se nuk mund të shprehet sa kohë kuvendi i Republikës nuk është shprehur dhe nuk është respektuar radha që dikton kushtetuta për sa i takon emërimit në gjykatën kushtetuese dhe ka referuar në kodin e procedurave administrative që sa kohë një organ nga e cila varet vendimarrja e presidentit nuk është shprehur, atëherë unë e pezulloj këtë procedurë. Në vlerësimin tim, ky pezullim është i diskutueshëm. Për sa kohë ligji parashikon në mënyrë taksative afate brenda të cilit institucionet duhet të shprehen për emërimin e anëtarëve në gjykatën kushtetuese. Mos respektimi këtyre afateve në mënyrë taksative nga organet çon që i pari renditur në listë automatikisht zgjidhet anëtar i gjykatës kushtetuese. Dhe nëse do të kishim këtu ndonjë hapësirë ligjore që procedura të pezullohej qoftë nga presidenti, qoftë nga kuvendi, apo qoftë potencialisht nga gjykata e lartë kur ajo të krijohet, atëherë do të bëhej e pamundur zbatimi i zhbllokimit kushtetues që vetë kushtetuta ka parashikuar për këtë emërim. Pra, praktikisht do të ishte e pamundur që të zhbllokojë situata në momentin e një ngërçi, sepse çdo institucion mund të gjente një pretendim ligjor, ndoshta në një situatë hipotetikisht tjetër apo me fakte apo me rrethana të tjera të thoshte jo, për këtë arsye unë nuk arrit dot ta mbyll brenda afatit rrjedhitor dhe afati rrjedhitor, domethënë nuk do respektoj asnjëherë nëse do krijojë ky precedent. Pra në vlerësimin tim, nuk do të krijojë precedent. Pezullimi është i diskutueshëm, sa kohë referon në kodin e procedurave administrative. Kodi i procedurave administrative është miratuar me 3 të pestat, ashtu sikurse ligji organik për gjykatën kushtetuese dhe ligji organik për gjykatën kushtetuese kur parashikon procesin e emërimit, në asnjë dispozitë të tij nuk parashikon që afati 30 ditor të mos respektohet në asnjë kusht apo në rrethan të caktuar. Mirë, anëtarët e zgjedhur të gjykatës kushtetuese përpara se të ushtrojnë detyrën e tyre duhet të bëjnë betimin tek presidenti i Republikës. Nëse presidenti i Republikës e ka bllokuar, e ka pezulluar si një lloj këtë proces, rrezikojmë ne që të ngjeni të jemi prapë në një ngërç që ata mos marrin detyrën dhe mos jetë funksionale gjykata kushtetuese? Kjo është një çështje shumë e rëndësishme, sepse kjo së pari është një parashikim kushtetues, pra që antari i gjykatës kushtetuese parashikohet në mënyrë shumë të shprehur, fillon detyrën e tij
pasi ka bërë betimin tek presidenti i Republikës së Shqipërisë. Betimi është një lloj zotimi që antari një institucioni kaq të rëndësishëm kushtetues bën para presidentit të Republikës së Shqipërisë që do të respektojë kushtetutën dhe do të marrë përsipër të drejtat dhe detyrimet që rrjedhin nga ky funksion kushtetues. Në rast se nuk bëhet betimi, atëherë së pari cënohet një klauzol e detyrueshme që parashikohet në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe së dyti, kjo sërish do të çonte në një precedent të gabuar të zbatimit të legislacionit të ri për reformën në drejtësi dhe mund të krijonte ngërç në funksionimin e kësaj gjykate, sepse momenti i betimit është i lidhur gjithashtu në ligjin e gjykatës kushtetuese me llogaritjen e mandatit. Ligji për gjykatën kushtetuese parashikon qartazi që fillimi i mandatit të antarit të gjykatës kushtetuese është në momentin që ai bën betimin para presidentit të Republikës së Shqipërisë. Lartu të shkojnë ndërmend bëjmë betimin në një vend tjetër se çfarë do ndodhi. Por pranvera, domethënë, do duhet ta ritheksojmë që pavarësisht standardeve shumë të mira që janë parashikuar në legislacionin e ri për reformën në drejtësi, jo vetëm për antarët e gjykatës kushtetuese, por edhe debatet të tjera që kanë lindur me institucionet e tjera të reja të sistemit drejtësisë kanë evidentuar një mungesë maturie dhe bashkëpunimi efektiv dhe institucional midis institucioneve që i përkasin pushteteve të ndryshme. Çka do të thotë që vendi ka miratuar një reformë shumë të mirë në letër, por institucionet nuk janë ende të maturuara për të bashkëpunuar midis njëra tjetrës. Për shembull, çështja e respektimit të radhës mund të paraprihej shumë mirë dhe mundet të ishte qartësuar dhe të ishte dakordsuar midis palëve para se efektivisht afati 30 ditor të fillonte, sepse procedurat nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi kanë filluar që në fillim të këtij viti. Tashmë ne jemi në muajin nëntor. Këshilli i Emërimeve në drejtësi ka kaluar presidentit në datën 8 tetor, mos gaboj, dhe Kuvendit i ka dërguar me një javë vonesë, në datën 14 tetor kandidaturat, domethënë dhe deri në fillim të tetorit, të trija institucionet kishin mundësi të krijonin sinergji midis njëra tjetrës dhe kohezion në mënyrën se si do të merreshin në shërtim kandidaturat dhe për të respektuar parimin kushtetues të aspektit kronologjik për emërimet që do të bëheshin në gjykatë kushtetuese. Ndërsa kemi 3 antarë të cilët do të zgjidhen nga presidenti edhe 3 nga kuvendi. Përmes këtij mekanizmi zhbllokues, mund të kemi që këta të kalojnë, pra parlamenti, kuvendi të kalojë me votimin e antarit të 3, ndërkohë edhe të kalojë sepse kalon afati dhe antari i cili duhet propozohet nga presidenti? Atëherë, ne po flasim për 2 vendet vakante që janë shpallur nga presidenti dhe 2 vendet vakante që janë shpallur nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Për vendin e tretë dhe të shpallur nga presidenti dhe nga kuvendi do duhet të shikojmë çfarë po ndodh aktualisht me praktikën e KED-s, nëse janë miratuar apo jo listat përfundimtare. Me aq sa unë jam në dieni, ende nuk janë depozituar nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi në këto 2 këto organe. Por aktualisht ne kemi situatën kur një antar është emëruar nga presidenti, i cili në fakt ka kaluar vettingun vetëm në një shkallë të procesit. Kështu që edhe për këtë çështje me analogji, nëse vendimarrja e presidentit do të ishte kushtëzuar nga vendimarrja e organit vettingut formës prerë, sepse e ka kaluar në shkallë të parë, por nuk e ka kaluar në shkallë të dytë, atëherë pse nuk e pezulloi dhe për rastin e zotit Muçi? Pse nuk priti vendimin e kolegjit të apelimit? Sepse kushtetuta nuk e parashikon këtë gjë. Pra afati 30 ditor i parashikuar dhe në kushtetutë dhe në ligjin organik për gjykatën kushtetuese është një afat i panegociueshëm. Pra, ndërkohë me pjesën e vettingut si po shkon, s'po ecën? Me pjesën e vettingut ne kemi një tryezë me 4 organizata të tjera të shoqërisë civile të cilën do ta zhvillojmë ditën e nesërme. Ka një ngadalësim të procesit, do doja të thosha, në muajin shtator. Domethënë, nëse në muajin korrik procesi ka qenë shumë dinamik, në muajin shtator kur po rivlerësoheshin kandidatët për gjykatës dhe prokurorët posaçëm në strukturat kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ka një ngadalësim të ritmit, 2 deri në 3 seanca në javë, po kështu ka vazhduar dhe tetori. Po të shikojmë kalendarin e nëntorit, ka një
fluks shumë të lartë seancash dhe këtu ndoshta është momenti për t'i bërë thirrje organeve të vettingut të ruajnë një farë konsistence në ritmin që duhet të ketë procesi. Procesi nuk mund ngadalësohet, filloj në mënyrë të vrullshme dhe të ngadalësohet prap. Jemi ende me subjekte prioritare të cilat presin procesin e vettingut. Lidhur me praktikën e këtyre organeve, ne kemi bërë dhe një studim për cilësinë e vendimarrjes së organeve të vettingut. Sërish ka nevojë për ta konsoliduar jurisprudencën e këtyre organeve, pra vjen rastet ku subjekte me fakta apo rrethana deri diku të ngjashme kanë patur në raste sporadike vendime të kundërta, pra që mund të jenë emëruar apo që mund të jenë shkarkuar. Sërish këtu kolegji i posaçëm i apelimit ka një rol shumë të rëndësishëm, por për shkak se trupa e këtij kolegji është e kufizuar në numër antarësh, domethënë ritmet e procesit nuk mund të jenë dhe shumë të shpejta. Në ndryshim nga kolegji nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit që mundson formimin e 4 trupave gjykuese. Por sërish ne ritheksojmë që roli që duhet të luajë KPA në konsolidimin e praktikës kur vërehen gjykime me standarde jo të unifikuara, domethënë duhet KPA të luajë një rol shumë të rëndësishëm sepse është ajo që në shkallë të dytë unifikon dhe praktikën gjyqësore të procesit të vettingut. Ndërkohë çfarë po ndodh me gjykatën e lartë? Në çfarë faze jemi për gjykatën e lartë? Me gjykatën e lartë, në vlerësimin tonë sërish ritmet e procesit janë të ngadalta, është shpallur, domethënë prej kolegjit të Këshillit të lartë gjyqësor, sepse tashmë jemi konfunduar dhe me termat. Këshilli i lartë gjyqësor është organi kompetent. Ka filluar procedurën për antarët jo magjistrat në gjykatën e lartë, por është ende e paqartë, nuk kemi ende një qendrim publik të këtij këshilli pse nuk ka filluar gara për emërimin e antarëve që vinë nga sistemi gjyqësor në gjykatën e lartë, të cilët me promovim mundet të kalojnë në gjykatën e lartë. Jemi të vonuar në këtë drejtim. Mirë, lajmi i dieshëm ka qenë që kryeprokurori i ri do të jetë në dhjetor, ndërsa brenda nëntorit do të jenë 8 prokurore të SPAK. Kujtoj që kemi pasur në vazhdimsi gjatë atyre viteve data të ndryshme dhe muaj të ndryshëm, siç ishte ajo e shtatorit ku ju keni qenë për herë të fundit në studio dhe thanë shtator do të jetë funksionale gjykata kushtetuese, thatë është e pamundur. Në fakt fakti tregoj që jemi në nëntor edhe është shumë e vështirë të bëhen parashikime, situata është e vështirë dhe edhe në kuadër të polarizimit tepër të lartë, domethënë që ekziston në vendin tonë, kjo ka ndikuar me kaq të kundërt për të ngadalësuar procesin dhe ritmin. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Uroj një ditë sa më të mbar.